Aeroplani i ri luftarak shumë dimensional Rafale, të cilën Serbia e ka porositur nga Franca për 2.7 miliard euro, do të ketë kapacitet të reduktuar luftarak për shkak se Parisi refuzon të lejoj Beogradin të blej raketat air-air me rrezet të gjata veprimi. Si shtuhet nga portali rjetit të sigurisë balkanike, ka spekulime dhe për integrimin e armëve ruse, por zbatueshmëria e këtij opsioni është e diskutueshme për shkak të sanksioneve ndërkombëtare ndaj Moskës. Sipas portalit ushtarak bulgar, një burim nga Franca konfirmon se Rafale që do t'i dorëzohen Serbisë do të jenë aeroplan të gjeneratës së katërt, por me aftësi të reduktuar për luftim ajrore në mënyrë që të mos paraqesin kërcënim për ndonjë antar të NATO-s, shkruan Nova. Përfaqësuesit e Ministrisë së Mbrojtjes së Serbisë së fundmi gjatë vizitës së presidentit francez Emmanuel Macron në Beograd nënshkruan kontratën me kompaninë franceze për dorëzimin e 12 aeroplanëve të rinj F4 për 2.7 miliard euro, por nuk u tha nëse aeroplanët do të vinë edhe marmatimin e tyre. Raketa Meteor e prodhuar nga kompania shumë komshe europiane është një nga raketat më moderne me rrezet të gjatë veprimi në botë, gjërësisht deri në 200 kilometra. Kjo është edhe më shumë se diapazoni zyrtar i raketave më të mira amerikane dhe ruse me rreze të gjata në variantin më modern, gjërsa prodhuesit thonë se ky është avantazhi kryesor i Rafale krahasuar me aeroplanë të tjerë. Raketa e dytë më e mirë me rreze të gjatë e prodhuar nga MBDA, të cilën Serbia mund ta marrë përfundimisht me Rafale, edhe nëse rrethana gjeopolitike përmirësohen deri atëherë, është MICA. Bëhet fjalë për një raketë me rreze maksimale 60 ose 80 km në varësi të burimit, e cila është gjithashtu pjesë e armatimit. Nëse pretendimet e atij burimi rezultojnë të sakta, pra nëse Serbia nuk merr raketat Meteor së bashku me Rafale, kjo do të thotë se aeroplanet ekzistues MiG-29 në armatimin e forcave të armatosura serbe do të kenë raketa me një rreze më të gjatë. Gjërësisht, pas modernizimit të variantit SM, një sasi e caktuar e raketave moderne në rreth 120 km, si që është varianti i tyre, do tjetë më i gjatë se sa i që do të marrin me Rafale. Të dyja këto raketa ka një rreze më të gjatë se raketat MICA. Ky zhvillim i ngjarjeve është bërë i ditur në tekstin e portalit francez, në të cilën thuhet se Rafale do t'i dorëzohen Serbisë pa armatim dhe se Beogradi zyrtar do ta zgjidhë këtë problem duke diversifikuar burimet e armëve. Si një nga mundësit, përmëndet se Serbia do të mbaje, do të përpiqet të integroj raketat ekzistuese air-air me origjinë ruse dhe raketat tok-air dhe bombat të drejtuara me lazer. Në atë portal thuhet se kompania izraelite është një partner potencial në biznesin e integrimit të armëve ruse tek Rafale. Edhe pse kjo mundësi duket e realizueshme, eksperti kujton publikut se Serbia ka marrë sasi relativisht të vogla të këtyre raketave nga Rusia, të cilat sigurisht nuk do t'i plotësojnë nevojat për një skuadron prej 12 Rafalesh.